Nëse Partizani ka mundur Elbasanin në Rushdi Bizhuta duke barazuar në kuotën e 25 pikve, merita më madhe takon kapitenit Orges Shej. I shkëlqyer gjatë gjithë ndeshjes, portieri të kuqve pret 11 metrashin në minutën e fundit të ndeshjes duke i dorëzuar 3 pikë fundamentale skuadrës. Një 2009 të tillë nuk e kishte imagjinuar as tifozi më i zjarrti i Partizanit. Mes problemeve financiare dhe largimeve të lojtarëve kryesor, Partizani Shpëtim Duros arrin 5 fitore në 6 ndeshjet e fundit, duke mbyllur fazën e dytë të Superligës jo vetëm larg zonës së rënies nga kategoria, por edhe në pozicionin më të favorshëm nga 6 skuadrat e fundit. Surpriza kryeqytetase i shkakton edhe humbjen e parë Faruk Sedinit në kryet e Elbasanit, që pasi ka ndaluar dy skuadrat kryesuese Vllaznin dhe Tiranën, detyrohet të dalë kokulur nga Rushdi Bizhuta përballë të kuqve. Pas goditjes së dënimit të vrapit, Elbasani rrezikon sërish me fakun, por është Shej që mban rrjetën të paprekur me një ndërhyrje spektakolare. Duro nuk ka ndryshuar në krahasim me skuadrën që mundi Besën, ndërsa presioni i vendasve është asfiksues në pjesën e parë. Edhe Karçev provon të shënojë në portën e Partizanit që është e magjepsur për verdhë blut. Kundërsulmi të kuqve funksionon dhe Ngjela i jep shenjën e parë të jetës. Diagonalja e sulmuesit bllokohet nga portieri, por në minutën e 31 Partizani gjen avantazhin. Kundërsulmi të kuqve gjen të papërgatitur mbrojtjen e Elbasanit. Ngjela pason për Begën që mposht portierin me një goditje të saktë. 1-0 që shokon Elbasanin, i cili provon të ndryshojë shifrat përpara se të zbresë në dhomat e zhveshjes, por pa rezultat. Sedini rinis lojën me një zëvendësim për të ndryshuar atë që nuk po funksiononte në skuadrën e tij. Abaza i shfaqet me një erë rrezikshëm, por sulmuesi i tërësisht i lirë godet shumë keq me kokë. Gabimet para portës që do t'i kushtojnë ndeshjen Elbasanit vazhdojnë. Faku i vetëm përballë Shejit të çon topin mbi travers duke humbur mundësinë e radhës për të barazuar. Duro mbrohet duke larguar nga loja gjylën, ndërsa është një sfidë më vete Abaza i Shej, gjithnjë me fitues portierin e Partizanit. E në minutën e fundit të lojës, Pashaja akordon 11 metrash pas një kontakti të dyshimt mes Capos dhe Vrapit. Duro turbohet nga mundësia për të humbur 3 pikët e fituara deri në atë moment, por eroi ndeshjes bëhet edhe një herë Shej. Nga pika e bardh, Vrapi nuk kalon dot kapitenin e Partizanit, që i dhuron tifozve fitoren e çmuar të 5-të në 6 ndeshjet e fundit që distancoi kryeqytetasit nga fundi.